Bashkimi i Evropi janë ka konfirmuar mbajtjen e takimit të ri në kuadrë të dialogut në nivel kryenegociatorësh për datën 17 shtator. Mund të konfirmoj se takimi i radhës në nivelin e kryenegociatorëve do të jetë nesër në Bruksel. Rendi i ditës është mjaft i qartë, është rruga përpara në zbatimin e marrëveshjes së rënd dakord dhe sigurisht diskutimi për çështjet që po ndikojnë në normalizimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mbajtja e këtij takimi ishte pasigurt në fund të javës së shkuar, me që kishte mos pajtime rreth agjendës së diskutimeve. Kryenegociatorët nga Kosova dhe Serbia do e fillojnë ditën me takimet e ndara me emisarin evropian për dialog Miroslav Lajçak, i cili më pas do mëtoj organizimin e të ashtu quajturit takim trilateral. Ndryshe, Bashkimi Evropian ka mirëpritur thirrjen e bërë nga ana e presidentit sërb Aleksandar Vučić që sërbët e Kosovës të marrin pjesë në zgjedhjet në Kosovë dhe reintegrimin e tyre në të gjitha institucionet e vendit. Petar Stano, zëdhënës i BE-s, ka nënvizuar se Brukseli vazhdimisht ka ftuar Beogradin që të inkurajoj këtë gjë, ndërsa Prishtinën që të mundësoj reintegrimin e sërbëve. Bashkimi Evropian gjithashtu përsëriti thirrjen e vazhdueshme për depërshkallëzim, si dhe për implementimin e plot dhe të menjëhershëm të të gjitha marrëveshjeve nga dialogu nga të dyja palët. Zëdhënësi i BE-s nënvizoi se marrëveshjet e dialogut mbi normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë parashikojnë hapat dhe procedurat konkrete, gjithnjë duke respektuar kornizën ligjore të Kosovës. Në këtë kontekst, implementimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është shumë i rëndësishëm, ka precizuar Petar Stano në një përgjigje me shkrim dërguar medieve.